Bienalia Nomade Manifesta po vjen, ndërsa kryeqyteti po e pret. Gjithçka gati për një ndryshim të mirë. Manifesta Bienale është faktikisht bienalia më e madhe në botë e artit nomad, pra është një bienale nomadike që shëtit prej një qyteti në qytet tjetër çdo 2 vjet në për qytete evropiane. Ka qenë në Palermo, ka qenë në Marseille, si vjet është në Prishtinë, mas 2 vitesh do të jetë në Barcelonë. Pra po e shihni qytetet të cilat kanë qenë kuqire të bienales, të manifestës. Bën bashk një numër të madh të turistëve të artit, artit bashkohor, e po ashtu një numër të madh të gazetarëve për gjitha vendeve botërore. Pra si rezultat i kësaj, Prishtina si vjet do të jetë në qendër botërore në relacion me art, art e kulturë. Unë kam pasë fatin që t'jem edhe deputy chair, më thënë kam qenë gjatë në fillim, pra të manifestës edhe atëre, qysh atëre kemi bisedu si qka duhet me bo, qka duhet me qenë manifesta në Prishtinë, se qka duhet me qenë roli manifestës në Prishtinë. Dhe kemi pasë një mundësi fantastike për me ndryshu qasjen manifesta, pra mës tjetë ashtu si një bienale e cila bjen, vetëm bjen artist prej vendeve ndryshme të botës edhe arti ekspozohet në për muze, në për galeri, në për hapsinat e cilat vetëm se janë të ndërtuara, të konstruktuara, po e dim që Prishtina faktikisht ka mungesë të madhe të institucioneve të artit e të kulturës e po ashtu dhe të hapsinave ku mundën me u ekspozu kjo art e kulturë dhe kemi shiku se a mundemi faktikisht qështojnë me apo hajerin, apo qështojnë me nxjerë diçka shtes për të mirën e qytetit, për të mirën e qytetarëve të Prishtinës. Edhe për këtë arsye, kemi mendu që duhet faktikisht ta shfrytëzojmë për me aktivizu hapsinat publike të cilat vetëm se janë harres, përshë janë harru për shembull, ose nuk janë përdorë kur në kryeqytet. E shini këtu jemi sot në tete Tulltorja, është një ikon e kryeqytetit, një ikon e kohës të industrisë, vendi ku tullat faktikisht janë marru këtu, janë ndërtu, e cila për vitet tona, pra tash ma shumë se 25 vite, ma shumë se, do më thonë, një kohë shumë gjatë, kam betë ashtu si një rënoj e madhe, e pashfrytëzume, që faktikisht ka qenë e stërmbushun me bërlog, me mbeturina, kanë pru edhe kanë stërmbush me mbeturina, është faktikisht ndërlidhja e kodrës të trimave, me qendrën e qytetit, ashtu është e tangenton edhe unazën e brendshme, i ka këto ndërtesat ashtu industriale të kohës të industrisë, të cilat më nuk ekzistojnë, qetërkund, për shembull, i kemi vetëm këtu. Pra është një ikon edhe e kemi pasur një potencial fantastik për me fillu rigjenerimi i kryeqytetit. Kemi edhe vende tjera, si për shembull biblioteka e Hifzi Sulejmanit, e cila ka qenë ashtu prej viteve 30-ta si bibliotekë fillimisht. Mirë po, pas një kohë të gjatë, ashtu edhe nuk ka qenë e shfrytëzuar si duhet ose ka mbetë edhe e mbyllën. Kemi po ashtu mundësinë se si mundemi me rigjeneru prapë në përmjet intervenimeve të cilat masani bohen tash fillimisht si pjesë e intervenimeve në përmjet platformës të manifestës e masani i jesin kryeqytetit, pra ato jesin si pjesë e kryeqytetit. Edhe aty tash kemi kriju hapsina ose kemi rigjeneru, kemi restauru atë shtëpinë, cila fillimisht ka qenë shtëpi, masanej është shtëpi rezidenciale, masanej është transformu në librari, ka qenë një kohë të gjatë librari, e tash si një qendër multifunksionale ku shërben edhe si pjesë ashtu zonë për edukim, për workshops, për artistë ndryshëm të vendit që edhe internacional që kanë me bë workshop me student, me qytetar, me të kryeqytetit. Pra edhe do të jetë
si do të jetë si pjesë e cila do të shfrytëzohet edhe për te manifestes për aspektet edukative, pra arsimore të bëj shoqërinë së bashku. Ka tjetër ofër të kulturës, një hapësinë e cila nuk është fizu fare. Një hapësinë e cila njëci, si kurse edhe këtu, ka qenë mbushur me mbeturina. Më kujtohet më kur ka esë treni për para, po nuk esë tashë 20 vjetë. Kështu që ajo po kthehet, ha? Ajo po kthehet në diçka tjetër, deri sot funksionalizohet, po besoj edhe Po, e kemi edhe intervenimin që thirret korridori Gjelbërt, apo Green Corridor, e cila i lidh dy pika kyçe të kryeqytetit, dy zona ikonike të kryeqytetit, si ajo e pallati të rinis me këtë me tulltorën. Edhe përgjat e kemi Hekurudhën, e cila ka mbet ashtu, me i thonë, shkret ose papërdorën, ose është stërmbushme me mbeturina, nuk është mirë mbajt me vitet tona, pra sidomos pas luftës, ajo nuk është mirë mbajt hiç. Edhe është njëna prej zonave të cilat jemi pajtuar që të jetë një zonë e intervenimit, do të transformohet në një park urban, përgjatë cilit kanë ndodhur programe të ndryshme, ku edhe faktikisht ajo përdoret sikur zonë i bashkon komunitetet, sepse ka aty edhe komunitetet të ndryshme që jetojnë përgjatë kësaj Hekurudhe, pra përdoret edhe si platformë për debat, për diskutim, për performancat të ndryshme përgjatë kësaj platforme, mirë po edhe të ndërlidhjes të zonave të ndryshme të kryeqytetit, pra edhe një perspektivë shtesë, një perspektivë e re e kryeqytetit. Pra nëpërmjet këtyre intervenimeve, ideja është që ne përveç që të ekspozohemi artit, artistëve ndërkombëtar dhe atyre vendor, intervenimeve të ndryshme artistike, po ashtu ta njohim edhe kryeqytetin ton më mirë, ta njohim edhe potencialin që ka kryeqyteti, potencialin e mshëft. Edhe Prishtina faktikisht është stërmbushur me potenciale, shumë të mëdha, që thojnë është sikur një ashtu gjull, edhe në imshefun, edhe në është Prishtina është e mbushun me surprises, pra me befasi pozitive, me befasi të mira, edhe manifestem, pra po e përdorim si një platform për me kuptu qytetin tonë, me kuptu krye qytetin ma mirë, ma në thelbë, me i bo bashkë komunitetet, me qitë më pa krye qytetin si një vend potencial për kreativitet, për inovacion, për gjona të reja, për ulumtime të reja, pra jo diçka që ndoshta deritash që është po sikur që duhet, adin që nuk mburemi me te që ka problemet shumëta, po t'i shprehim edhe potencialet e mëdha që i ka krye qyteti jonë, edhe po e shohim pra shumë e ma shumë tash edhe në relacion, në interakcion me botën, që tregimet të cilat i mban kryeqytetit, të cilat i mshehet, që ne mundemi me ja tregu botës, janë shumë interesante edhe janë josh se jo vetëm për kryeqytetin, për qytetarët e Prishtinës, por edhe për internacionalin.